Vetëm pak minuta larg qendrës së Durrësit, në Shkozet, prej vitesh banorët e kësaj zone ngrejnë shqetësimin për kanalin që kalon në mes të lagjes së tyre dhe mbetjeve që shikon kudo të hedhura. Banorët ankohen se kjo situatë vazhdon prej vitesh, duke u kthyer në rrezik epidemie gjatë verës dhe rrezik përmbytjesh gjatë dimrit. Ata thonë se bashkia shumë herë ka premtuar sistemimin e këtij kanali, por nuk është marr asnjë mas. E njëjta situatë e gjen zonën edhe këtë fillim vjeshte, ku me rikthimin e rreshjeve vjen në rrezik përmbytjet e banesave. Kto vin shumë herë keq, nga që nuk e di pse, ka plehat apo nga kanali. Ka shumë historia natën, nuk krijet natën duke fletur nga era e keqe që vin me shkonja ka shumë nga mbjetin ndotur. Gjithmonë në japin shpresa, asi e zbën gjë. Situata që paraqitet në këtë zonë është shumë larg projekteve për hapësira urbane të gjelbëruara dhe të ndriçuara.